Ftoj kryetarin e freshit që të na flasi fjalët e veta. Samir. Mirë se keni ardhur, është shumë besim për mua që jam i pari që jap takimin sot. Ky është takimi i parë në Palatin e Hapjes së Fushatës. Merë një me kryetarin e arshëm bashkin, zotin Tonin Marinaj. Falënderim i parë me veçan që them sot në emër të Fresh Dega Macia Malle, shkon për kryeministrin e Republikës Shqipërisë, që na ka mundësuar kandidaturën më të mirë dhe më të vlerësuar për Macia Malle, zotin Tonin Marinaj. Zoti kryetar, lejo në emrin tim personal, në emrin strukturave që drejtojnë, në emrin të rinisë, të falënderoj përzemërsisht që keni marrë këtë përgjegjësi të madhe për të dhënë kontribut dhe për të ndryshuar Macinë e Madhe. Shumë faleminderit. Të kesh një deputet si Paulin Sterka është një kënaqësi, është një nder dhe është privilegj. Edhe pavarësisht se sot mungon dhe nuk është këtu, unë dua ta falenderoj përzemërsisht për mbështetjen e vazhdueshme për rinimin e Macisë së Madhe. Me 21 qeshorë, është era parë që unë të votoj për zgjedhjet lokale. Zgjedhjet e tjera të 23 qeshorit 2013, unë kam votuar për Partinë Socialiste dhe për zotin Paulin Sterka. Një vot e imja për e gjithë rinisë që na mundësoj të fitojmë dhe të bëjmë realitet një lindje. Në 21 qeshorë 2015, unë e kam zgjedhur për këtë votoj, për këtë bëjmë fushatë. Kam zgjedhur Trajtimin e Durrë, kam zgjedhur Tonin Marinën. Për të përgjigjen publikisht një pyetje që u bë disa ditë më parë nga drejtuesit e Partisë Demokratike. Edhe pse jam i ri dhe jam për një politikë ndryshe, unë i them sot se kemi arsye të shumta për votuar Tonin Marinën. Arsyeja e parë është se ne do bëjmë investime më të mëdha në infrastrukturë. Ne do bëjmë investime për rinin, ne do bëjmë investime për sportin, për kulturën, për shëndetësinë. Do i ofrojmë mundësinë Macisë të ketë një Maci Europiane, të ketë një arsim dhe një administratë një dozë pune, të ketë njerëz përkushtuar që jetojnë me shpirt Macinë, që janë krenar dhe që dihen të privilegjuar për të punuar me zotin Marina. Dhe për të mbyllur, me lejoni të u them gjithë juve këtu sot, por edhe gjithë atyre të rime që nuk janë rështuar sot me ne, që janë në me dyshe për këtë votojnë. Ju lutem shumë, ju kërkoj të reflektoni, na bashkoni dhe të gjithë bashkë, shkojmë për Trajtimin e Durrë, shkojmë për Tonin Marinën. Më ka pëlqyer shumë një shprehje që tha një ditë, zoti Arbenta, është momenti i durë. Po jo vetëm momenti i durë, është momenti i durë, është koha e durë, është zgjedhja e durë, është vendi i durë, dhe është kandidati i durë për të çuar Macinë me drejtimin e durë.